Shqiptarët duhet të rrëzojnë tezat e bashkimit kombëtar pasi një gjë e tillë në kontekstin e sotëm, politik dhe historik, nuk mund të ndodhë. Por hyrja në bashkimin evropian e mundëson një bashkim të tillë. Deklarata u bë nga ish presidenti Republikës Alfred Mojsiu gjatë takimit antarëve të Këshillit Shqiptar të Federatës Universale të Paqes zhvilluar në Shkodër. Kjo nuk shkon se nuk e bëjmë dot të po duam, por as të e pranon njëri këtë tezë. Por, integrimi në bashkimin evropian do të arrijë këtë punë. Por ama kemi një sa gjenë ndorë, si të kemi për shembull, integrimi kombëtar, kulturor, mund të bëhet. Edhe ish presidenti i Kosovës, Fatmir Sejdiu, kërkoi të jepet fundarjeve apo konflikteve, ndërsa përmendi rastin e përplasjes Shqipëri-Kosovë për mallrat në Dogan. Është banale të zëm në pjesën e ekonomisë kur për patata apo për rrush rrokën Shqipëria dhe Kosovë. Ju i dini ato fenomenet se si ka ndodhë, jo së është pagu akciza, jo së është pagu dogana, ju do të bëjtë prodhimin e vanit, ju do të bëjtë. Dhe të gjithë bashku jemi në një farënyre të përgatitur shpirtnisht, po e marëm apo në vizion se zdo të kemi pengesë. Për ish politikanin Gaqo Apostoli, antar i kësaj federate, korrupsioni po e dëmton rënd të ardhmen e vendit, çka ka detyruar trojkën ambasadorve të marrë rolin e negociatorit. Po për bërë një reformë në drejtësi, ndërhyn vetë ambasadori amerikan në një formë edhe të pazakon, por të domosdoshme për arsye se për ne shqiptarët për gjëra që dim shumë mirë që mund të bëhet, se si jemi kaq të paaftë. Një nga pikat që ne kemi se çfarë t'i tregojmë Evropës si vlerë është harmonia fetare, por dhe atë duhet ta ruajmë nga ndikimet e jashtme që të mos shkatrohet, tha referuesit që analizuan situatën e shqiptarëve në të gjitha trojet. Federata e Paqes Universale hartoi dhe një rezolutë që do i paraqitet dy qeverive, asaj shqiptare dhe të Kosovës, për problematikat aktuale të shqiptarëve.